Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Korea Jugut nisën sot ushtrimet e përbashkëta ushtarake të shkallës së gjerë. Në këtë stërvitje vjetore që zgjat deri në fund të muajit prill, marrin pjesë më shumë se 300.000 ushtarë jugkorean dhe amerikan. Korea e Jugut tha se kjo stërvitje do të jetë më e madhe që kanë kryer së bashku Shtetet e Bashkuara dhe Korea e Jugut pas testit atomik dhe lëshimit të raketës së Koreas Veriore muajin e shkuar. Për këtë shkak kombet e bashkuara kanë imponuar sanksione të reja kundër Pjenjanit, por Korea e Veriut u kërcënoi me sulm parandalues atomik kundër Shteteve të Bashkuara dhe Koreas së Jugut, nërsa këta dy aleat vazhdojnë planet e ushtrimeve ushtarake të përbashkëta. Retorika e këtij e Pjenjanit nuk është e panjohur, ndërsa analistët ushtarak shprehin dyshim se Korea e Veriut ka aftësi që kokat bërthamore t'i vendosë raketa. Koreja Jugore ka tërhequr vretje Pjenjanit kundër çdo veprimi të shpejtë i cili sjell shkatrim për vetveten.